Sot punimet për rehabilitimin total të segmentit 8 problematik të rrugës kryesore Antipatrea, që nga kryqëzimi i spitalit deri në Mangalem. Sipas kryebashkiaku Demo, punimet do të zgjasin 45 ditë dhe financimi është kryer nga TAP. Nis projekti për rehabilitimin e segmentit rrugor nga Mangalemi në Spitalin Rajonal të Beratit, projekti bashkisë së Beratit i financuar nga TAP. Ky segment është tejet i amortizuar e ndër vite shqetësim për qytetarët, duke dëmtuar mjetet e transportit dhe duke sjell trafik. Kryetari i bashkisë Ervin Demo ka thënë ekskluzivisht për kamerën e Beratit TV se ky aks problematik do të rehabilitohet, edhe pse në një kohë kur bashkia Berat ka buxhet tepër të limituar për shkak të borxheve të mbartura. Një nga akset më problematike të qytetit Beratit, patjetër ka qenë historikisht rruga kryesore që ne kemi në qytet, e cila është një rrugë që ka shfaqur të lloj problematike pothuajse në dekadën e fundit ose edhe më gjatë. Ne tashmë fal bashkëpunimit që kemi me TAP, pas një kohe shumë gjatë diskutimesh edhe negocimesh, ne arritëm që të kishim bashkëpunimin e tyre dhe mbështetjen e tyre për rehabilitimin e plot të kësaj rrugë në një aks prej 2 kilometrash nga nyja e spitalit rajonal të Beratit deri në fillim të lagjes Mangalem, pak më tej se sa vet Ulliri, që është një aks prej 2 kilometrash. Do të ketë një rehabilitim të plot të gjithë aksit, duke filluar që nga kunetat, nivelimi gjithë pusetave dhe patjetër riasfaltimi me standarde optimale dhe gjithë sinjalistika rrugore. Ky është një augur i mirë për qytetin. Ne kemi qenë të vetëdijshëm për problematikën që jo vetëm kjo rrugë, por kemi edhe rrugë tjera në qytet, të cilat kanë probleme shumë të mëdha, por duhet të kuptojmë që bashkia Berat kapacitetet e veta i ka totalisht të limituara. Ne këtë vit kemi zero investime në infrastrukturë, si rjedhoj e një buxheti të dërmuar që ne trashëguam nga vitit 2019, me një total borxhesh mbi 3 miliard lek, dhe një buxhet që u dërmua edhe më shumë nga ajo çfarë qyteti jon kaloi si rjedhoje e COVID-19. Duke thënë këtë, unë prap jam shumë optimist për atë çfarë ne do bëjmë qytet. Ne kemi qenë shumë fokusuar që ditën e parë për të thithur sa më shumë investime në bashkinë e Beratit, me financim qeverisë qendrore, programeve me financim të huaj, por dhe i donatorve. Dhe ne jemi në një tashmë, në një moment ku e gjitha jo punë e 10 muajve të fundit, tashmë finalizohet. Gjithashtu, kryetari Demo ka thënë se një nga kërkesat për TAP ka qenë afati sa më i shkurtër të ripunimeve, duke u dakordësuar për një afat maksimal 45 ditësh. Një nga kërkesat kryesore për TAP-in ka qenë që koha të jetë sa më e shkurtër për arsye shumë të logjikshme, jo vetëm se ne jemi në mesin sezonit turistik, jo vetëm sepse ajo është një rrugë nacionale praktikisht, nuk është thjesht i shërben qytetit të Beratit, por kemi dy bashki të cilat normalisht janë detyruar të kalojnë atë rrugë. Dhe afati maksimal i gjithë punimeve që e gjithë gjërat përfundojnë është lënë 45 ditë. Është një kohë rekord. Unë shpresoj që mund të bëhet diçka edhe më shpejt, por brenda 45 ditëve i është vënë kondicion, një kusht kompanisë e nën kontraktuar nga TAP-i, që është një kompani që ka gjitha kapacitetet për të punuar shpejt, që brenda 45 ditëve ne ta mbarojmë gjithë aksin. Patjetër, ne sot që sot ditën e sotme ne kemi policinë bashkiake atje, kemi punonjës të shërbimeve publike, kemi patrull nga policia e shtetit, patrull nga policia rrugore. Ne ditën e djeshme kemi kontaktuar me banorët e zonës derë më derë, ku kemi dërguar lajmtar për qenë bashkisë që njoftonin banorët sidomos për parkimin, sepse i vetmi ngërsh që ne do kemi aty është që në atë lagje, në momentin që segment fillon hapet, nuk do lejohet parkimi në rrugë, sepse i gjithë trafiku do të jetë në gjysmën e rrugës për të dy kalimet, dhe në gjysmën tjetër do të punohet intensivisht.